Komisioni Hetimor për Incineratorët është mbledhur sot në takimin e parë për këtë sesion parlamentar për të diskutuar planin e plot të hetimeve. Në komision është diskutuar kërkesa për zgjatjen e afatit për një periudhë 2 mujore, por çështje procedurale. Kam përplasur Jorida Tabakun dhe Ermonela Felaj. Dakor, do të duhet shumë kohë dhe juve posaçërisht, se ju pa një Shqipëri e tërë në 80 vjetor se çfarë ishi duke bërë. Kështu që kur të flasësh, bëj kujdes. Bëj kujdes se ju kam parë. Kështu që mësohu ta njohësh ligjin dhe ta respektosh ligjin dhe të mos e mbash veten mbi ligjin. Felaj tha se kuvendi s'mund të jetë në pritje të agjendës askujt, ndërkohë që secili nga anëtarët është i detyruar të rri strikt. Zotri, nuk ju lejoj që të ofendoni tuaj jo, një koleg së pari. Asnjë koleg përkundra, nuk lejoj që të ofendoni. Duke mos kujto se më intimidon mua duke përmendur situatën e brendshme të Partisë Demokratike për të na stofuar këtu hetimin. Ju dhe kolegët tuaj këtu gjithë nuk intimidoni dot askënd. Ajo që po ju them unë, intimidoni nga ligji, po. Intimidoni nga ligji është aty. Ne kemi përgjegjësinë ta respektojmë ligjin. Në momentin që se respektojmë, duhet të përgjigjemi. Këtë të mos harrojmë asnjëherë. Njën nga arsyet pse kërkoi zgjatjen e afatit të punës për këtë komision hetimor, kryetarja Jorida Tabaku e justifikoi me kërkesën për të thirrur për të dëshmuar Mirel Mertiri, Klodian Zoto, Stella Gugullia dhe tre kryebashkiakët e Tiranës, Fieri dhe Elbasanit. Zëvendës kryetarja Felaj tha se komisioni ka mjaftueshëm kohë që deri me 28 janar të mbyllë të gjithë hetimin. Socialisti aftoi anëtarët e komisionit që të nisin prej mëngjesit të sejntes, inspektimin e landfillit të Tiranës, inceneratorit në Fier dhe në Elbasan. Pa tjetër është e nevojshme që këto skena krimin e të shikojmë. Grupi parlamentari Parti Socialiste ka parë skene krimit Elbasanis e umblodhen atje. Ne fatmirësisht nuk e kemi dalë në njëherë mburoj mbrojtje të inceneratorve dhe nuk kemi pasur nevojt të mlidhemi as në Elbasan, as në Fier, po në Sharë kemi qënë. Zoti Kliçi ka qënë, zonja Zhupa ka qënë, unë kam qënë, kemi qënë atje, jemi sulmuar si kriminel, në kanë rrethuar me makina, kemi tre padi. Ndërkohë, kryetaria e komisionit Jorida Tabaku thot se si pas regulores e kuvendit për komisionet parlamentare, data e mbylljes e komisionit përkon me 24 shkurtin. Për Tabakun, incineratorët janë një procedur korruptive dhe është e pafalshme që zonja Felaj i merë në mbrojtje.